Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Vazhdojmë pa humbur kohë me hyrje të gjata. Jemi me mënyra e shkrimit të shkronjave sipas pozicionimit të tyre në fjalë. Thënë ndryshe, bashkimi i gërmave. Sepse gërmat nuk lexohen apo më saktë nuk shkruhen në shqip si shkrimi i shtypit, pra gërma të ndara, por se shkruhen si shkrimi në shqip, shkrim dorë që i themi ne, ku gërmat bashkohen me njëra tjetrën. Ideja është se gërma ndryshon formë nga pozicionimi i saj në fjalë. Mund të ndodhi që është gërma vetëm, dhe kemi pikrisht këtu. Gërma vetëm. Mund të ndodhi që gërma është në fillim të fjalës, edhe është kolona këtu. Mund të ndodhi që gërma është në mes të fjalës, edhe është pikrisht kjo këtu. Mund të ndodhi që gërma është në fund të fjalës dhe është pikrisht kolona këtu. Pra në çdo pozicion të fjalës që ndodhet gërma, ka një mënyrë shkrimi ndryshe. Dhe autori ka sjellë në fund fare të bashkuara, pra fillim mes fund, se si shkruan që ta keni edhe ju më të kollajt. Mundoni të bëni një screenshot kësaj faqes këtu, ta zmadhojmë pak. Bismillah. Pra, bëni screenshotin pjesë-pjesë, mënyrë që ta keni më të kollajt për më pas. Bismillah. Do të kapim, do të janë paka shumë grupe-grupe, që të thot, janë gërmat në gjashme, mënyrën si shkruhen. Kemi fillimisht elifin. Elifin që e ka sjell autori dhe me hemzen, sepse hemzi është ai që i jep elifit fuqi, sepse në vetvete hemzi është gërma, kurse elifi është ai shkopi që e mban. Dhe elifi kryesisht pa hemzen sipër shërben si zgjatës i gërm i zanoreve, siç do e marrim më mbrapa me lehen Allahut. Atëherë elifi këtu tashmë tek e verdha i njihni gërmat. Nëse nuk i njihni, mos bëni gabim të vazhdojni për para videon, por se ktheuni mbrapa dhe njihni gërmat mirë fillimisht, sepse do të komplikohet tek ju mësimi i bashkimit të gërmave. Duhet t'jeni të kujdesshëm. Bismillah. Elifin e kemi kur është vetëm, tani do marrim elifin në fillim të fjalës, shkruhet po e njëjta për shkak se elifi nga pas nuk lidhet. Nga përpara kur është në fillim të fjalës nuk ka një diçka që ta lidhi, atëherë në fillim të fjalës elifi lihet siç është. Në mes të fjalës lidhet nga para, por se nga mbrapa jo. Prandaj vjen në këtë lloj forme. Edhe kur është në fund, lidhet nga përpara, në fund nuk ka më fjalë tjetër që të lidhet me të dhe nuk ka nevojë. Pra elifi është i kollajt, ka dy forma. Në fillim, në mes dhe në fund është e tillë. Për shembull, e, i, u, i ka sjellë tre zanoret që tjetë për shembul, sepse hemzeja vendoset poshtë në rast, sigur se keni marrë dhe tek ushtrimet e më përpashme. Hemzeja vendoset poshtë e lifit, kur ka zanoren kesere, pra zanoren i. Mos të ndalim gjatë tek e lifi, sepse nuk ka shumë problem. Janë tre gërmat, që janë dhe dy gërma më mbrapa, nuni dhe jeja, që kanë të njëjtën formë shkrimi në mest dhe në fillim. Atëherë i marrim B, T dhe T, shkruhen njësoj, vetëm ndryshojnë pikat. Në fillim të fjalës kapet vetëm pjesa e parme. E shikoni? B dhe lidhet me një gërm tjetër. Në mes të fjalës vendoset si ajo gërma I, pak a shumë në shqip apo si një grep i vogël. Shikoni? Dhe pika vendoset poshtë saj, pra poshtë grepit. Kurse kur është në fund të fjalës bëhet vetë gërma, po thuaj se e plot, ama e lidhur për para. Po ta shikosh këtu, në fillim, në mes, në fund, autori ka bërë shumë bukur me ngjyra. Be, bi, bu. Be, bi, bu. Fillim, mes, fund. Në qofë se të kushtrimet më mbrapa do kesh vështirësi, kalojt e kjo faqa këtu që ti shohësh gërmat dhe ti dalosh ato. Ky është grupi i parë. Kalim ke grupi i dytë. Bismillah. Që janë pikrisht tre gërmat, gjim, ha dhe ha. Në fillim këputet vetëm koka e saj, shikoni dhe ngjit dhe vazhdon të lidhet me një tjetër gërm. Në mes, po njëta gjë, përse lidhet me gërmën paraprake. Në fund
është në këtë lloj forme. Pra është lidhur, është gërma vet e plot dhe është lidhur nga përpara. Dhe kemi këtu shembullin konkret, gje, gji, gju. Ja. Në fillim shikoni si është, në mes është kjo këtu, dhe në fund kemi pikërisht këtë lloj forme. Mundoni vetëm t'i bëni një memorie fotografike, sepse në këtë lloj mënyrë do ta keni më të lehtë tek ushtrimet. Kalojmë tek gërmat dal, del, dhel, ra dhe zej. Kanë të njëjtën formë shkrimi, edhe pse ndryshojnë në konstrukt si gërma. Atëherë po të shohësh delin dhe dhelin, janë dy gërma të njëjta. Deli, dheli, raja dhe zej nuk lidhen nga mbrapa, sepse po t'u lidhshin do ngatrojshin me gërmën B. Dakord? Shiko si ngjallje si gërma B kur lidhet në fillim. Prandaj nuk lidhet që të dallohet nga gërma B, T, C dhe gërma nun dhe je, që t'i marrë më mbrapa. Atëhere, në mes është e till, bismillah, lidhet nga përpara, por se jo nga pas. Dhe në fund, lidhet nga përpara, por se jo nga pas. Ka ardhë në këtë lloj forme sepse të tre gërmat nuk lidhen nga pas. Tash kjo nuk ka si të lidhet dot me këtë gërmën këtu, sepse nuk lidhet. As kjo nuk lidhet dot me gërmën tjetër dhe ka ardhë në këtë lloj forme që nuk të ndihmon në këtë rast në vetvete. Jemi me tre, m'fali. Jemi me katër gërma të tjera që kanë të njëjtën formë shkrimi. Mund të themi dhe 6, duke qenë se është dhe paja dhe dhaja që janë në të njëjtën formë që shkruhen. Sinit i merret vetëm pjesa e sipërme, pra koka po i themi, dhe jo barkushja, i merret koka, edhe shinit, edhe sadit e njëjta gjë. Por se ki parasysh sadi ka dhe këtë grepin këtu, pra nuk bëhet vetëm thjesht sad pa grep. Shikoni se si do u dukte pa grep? Jo. Duhet grepi. Dakord? Atëhere, sinit i merret vetëm koka dhe lidhet nga pas. Në mes lidhet nga parë dhe nga mbrapa dhe janë pikërisht ato tre grepat. Dhe në fund, gërma e plot e lidhur nga përpara. Dhe e kemi këtu, se, si, su. Screenshot, memorie fotografike. Kalim tek faqja tjetër. Bismillah. Tang. Okej, alhamdulillah rabbil alamin. Gërma ta dhe dha, e njëjta gjë. Është gërma vet, por se zgjatet nga mbrapa që të lidhet. Nuk i hiqet bishti, jo. Bishti i qëndron. Në mes është e njëjta gjë, lidhet nga para dhe nga mbrapa dhe në fund lidhet nga përpara, por se jo nga pas. Dhe kjo është forma përfundimtare. Kemi dhe gërmën ajn dhe ghajn. Ajnit i merret vetëm koka e përparme, pra këputet këtu dhe zgjatet. Dakord? Këputet këtu dhe vazhdon. Shikojni, është këputur këtu dhe vazhdon. Kjo është në fillim. Në mes, po ta shikoni këtu, është si eja në shqip kur e shkruajmë shkrim dore, por se me atë grepin e vogël, pra pak si me hund. Juve këtu mbase po ju duket si një zog i vogël pule, apo jo, ato zogjtë e pules. Shiko? Jo, kjo më tepër është si ajo eja në shqip, por se me pak grep. Edhe në fund dhe shkruhet në këtë lloj forme. Shikoni këtu, vjen këtë lloj forme dhe kthehet. Fiksojeni, sepse kjo mësohet kollaj, nga që ka shkrim të veçantë. A, i, u. Në gjanë pak që dishim kërë e bëjmë. A, i, u. Në gërma ajnë, është ajo gërma cila, edhe kur tjo e të kërkën të imitën arabët, pikrish me gërma ajnë, kërkën të imitën ajnë, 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 e keni vënëre, sepse gërma ajnë, ka një ton goditës, a, a, pra, a, i, u. Alhamdulillah. Ghajni e një të gjësi, kurse ajni vetëm se ka pikën e saj për sipër. Kemi fen dhe kafin. Feja dhe kafi është, tamam se ajo gërma e në shqip këtu, i merret fez vetëm koka dhe zgjatet, pa u kthyer me bisht. Feja në fillim, feja në mes, ajni dhe ghajni janë me grep, dhe janë të, nuk janë me vrim në mes, janë pra të mbyllur. Si që shini janë të blokuar, kurse feja dalon sepse është e rumbullakët pa grep dhe ka vrim në mest. Kurse kafi ka dy pika lartë, shu që nuk është se nga tron do të me këtë sipër.
Feja dhe gajni mbase mund të duket njëjta, por se nuk janë as pak të njëjta. Po ta shohësh tek fjala këtu, bismillah, fe fifu është e kollajt edhe për të shkruar, edhe për të lexuar. E njëjta gjë dhe me kafin, kputet koka në fillim, kafi në mes dhe kafi në fund. Pra lidhet përpara, por se jo mbrapa. Ka, ki, ku. Shumë bukur. Kefi ka një shkrim të veçantë. Kefi dallohet, po ta hapësh Kur'anin, kefi dallon nga gjithë gërmat, sepse është shumë e madhe. Madje edhe Allahu e ruaj dhe i dhash jetë dhe punë të mira atit i cili është kaligraf, kaligraf i cili ka shkruar Kur'anin, sepse duhet ta dini besoj që Kur'ani është i shkruar me dorë. Pra Kur'ani në arabisht, ai është i fotokopiuar, por se shkrimi është shkrimdore, jo shkrim shtypshkronje. Subhanallah. Edhe me të vërtet që me kefin ka bërë artë të vërtet. Kefi veçmas ne e njojmë të tilë, ama kefin më shumë do të adalim për këtë këtu, që është një zëmë brapsht. Kur vjen në mes, është një tip karrike, këthyrë mbrapsht, konstituesi si dush. Po dalon, është e kolajt për të njohur, është pikrisht kjo këtu. Dhe kefi në fund lidhet nga përpara dhe që është e njëjta. Po ta shohë vështu e ke kefin, ja, ke, ki, ku, fillim, mes, fund. Një screenshot të bukur, bismillah. Allah është përbleft. Lami është shumë i thjesht. Lami kur është veçmas, e keni parasysh, lidhet nga mbrapa, pra nuk kthehet grepi, por se vazhdon kur është në fillim. Shikoni? Lami në mes nuk është si gërma bete, se gjim, por së është e gjatë. Dhe në Kur'an dalon. Dhe lami në fund lidhet nga përpara, por se jo mbrapa. Dhe është pak si poshtë, me fjalë është nën vi, si themi ne. Le, li, lu. Kjo është lami. Dhe po ta veni re, fjala Allah. Fjala Allah ka vetëm atë pjesën këto, që se keni parësysh. Sepse ka dy lama. Vazhdim me gërmën mim. Mimi është i vështirë kur, për të daluar, apo për të shkuar kur është vetëm, kurse kur është në fillim fjales, bëhet në këtë lojforme. O, më falni. Besoj se e patja. Filohet këtu dhe shkruhet në formë tillë. Nuk është si feja, sepse feja është lartë edhe kafi. E shikoni, kurse mimi është me kokë nga poshtë. Mimi kur është në mes, bëhet si një orë, pra viza, rrumullakja dhe vizë. Nuk bëhet as lartë, e mirë që të ishte më poshtë, pra në qofë se do e bësh mimin në këtë lloj forme, e bën me kokë poshtë, është në regull dhe okej. Dhe mimin në fund, si kurse shihni. Pra është pothu e se një ta gjë, si kurse mimi vetëm. Me, mi, mu. Është e kollajt dhe e thjesht. Gërma nun. Nuni në fillim është sigur se gërma bete the. Në mes e njëta gjë dhe në fund e njëta gjë. Përveç faktin se nuni është pak më i mbyllur dhe më i stërgjatur, pra më poshtë. Nuk kam nevoj të shpjegoj, sepse e morë shpjegimin e saj në fillim, ke beja, teja dhe theja. Gërma he. Tu e ngatrojnë shumë veta. Asë njërë nuk ju kujtojtë kjo gërmë kur, edhe kur jam sëjnë në gjami. Heja është e tilë, është si një lule e bukur, dakord? Heja në mes të fjales është këshu. E keni parasysh të katër radiogramat, ata që janë smurë në spital dhe jep atë sinjalin radiogramin e zemras. Pip, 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 pip. Kjo është pothuajse e njëjta gjë, sepse autori e ka sjellë në këtë lloj forme këtu, bëhet edhe në formë ndryshe, pra një viz lart poshtë e tillë, ose në formë tete i them unë, si një tet në mes të vizës. Është e tillë. Shikoni këtu, ja. Heja në fillim, heja në fund, në mes, ja si është. Apo si një miz apo flutur. Dhe heja në fund është e tillë. Kur thamë si ishte fjala Allah, Jo thash pak më përpara. Kjo është h-ja në fund. Bëhet dhe në këtë lloj forme. Sepse është si thon rrumullake kur ka përpara një gërm që nuk lidhet nga pas. Deli, dheli, raja dhe zeja, edhe wawi nuk lidhen nga mbrapa. Atëherë është e detyruar që ta bësh në një formë pra si një zero po themi. Pikrisht si kjo këtu. He hi hu. Uaja është e kollajt, dallohet, ue, në fillim,
bëhet veçme, sepse nuk lidhet nga mbrapa, edhe në mes nuk lidhet nga mbrapa, edhe në fund nuk ka gëm tjetër, sepse është në fund të fjales. Ama nga përpara lidhet, si që shikoni. Ue, ue, u, edhe jëja. Gërma je, veçmas, është qudi se si është gjason me gërmat be, te, the dhe nun, që shkruhet në fillim dhe në mes të fjales. Jeja në fillim me dy pika poshtë, jeja në mes, ndërsa në fund bëhet si që zhvet gërma, përse lidhur. Je, ji, ju, e shikoni? Kjo është një screenshot të bukur që ti fiksoni. Allahu ju shpërbleft. Të shojmë që na ka sjell autori prapë këtu. Kësaj herë nuk do bëjmë ushtrime, unë do të tregoj vetëm shpjegimin e kësajt këtu. Ma bëni Allah. Pra, shtojc. Format të veçanta të disa gërmave. Gërma te, në që se ju kujtohet, në fillim të fjalës dhe në mes të fjalës dhe në fund të fjalës kishim atë formën e shkuar. Pra, teja në fund të fjalës si shkuaj një viz për para dhe vetë gërma. Ka dhe një formë ndryshet të shkruarit, që është pikrisht e tilë dhe e tilë. Dhe të gjeni shumë. Fiksojni kësë është të. Me dy pika është të. Pa pika është hë. Me dy pika është te dhe pa pika është he. Keni parasysh këtë pjesë. Ndërsa gërma kef në fillim të fjalës dhe në mes të fjalës mund të shkruhet edhe kështu. Sigur si u thash, kjo është bukur shkrim. Edhe kjo do ta gjeni mbas edhe shumë të gjatë. Sepse autori ka bërë diçka shumë bukur, ai shkruhet si Kur'anit. Asnjë fjalë në Kur'an nuk e ka lënë që të ndërpritet për gjysmë dhe të vazhdojë në rreshtin tjetër. Subhanallah. Në mënyrë që të plotësonte rreshtin, sepse nuk e ka lënë dhe hapësira, po ta hapni Kur'anin e gjeni që fillon ajeti në fillim dhe mbaron në fund. Kjo për në Islam kaligrafia është art, po jo art. Një art, një univers artin vetë, subhanallah. Dhe këtu shohim se si e kanë shprehur artin në librin e Allahut. Art halal, i themi ndryshe. Dhe bukra tjetër, a dini çfarë është? Osman Taha ka bërë atë që në fund të çdo faqe të Kur'anit e ka mbyllë me ajet kuranor. Nuk e ka lënë as ajetin për gjysmë. Subhanallah, Allahu është përblefse me të vërtet ka bërë punë madhështore dhe jo të shkëlqyer, por se të mrekullueshme. Shkronja ra ka një formë të shkruajtë gërmës të ra, këtë e hasni rall, por se mos ju duket e çuditshme e tillë. Është bukur shkrim. Në vim do të kemi vendosur shembuj praktik nga Kurani famlart për çdo shkronjë duke dalluar atë në me ngjyrë të kuqe. Kjo është ngjyrë lela, por se ndoshta votimi e ka për të tillë. Nuk do marrëm, jo vetëm thjesht shikojni si e ka vendos e vetëm, fillim, mes, fillim, fillim se e ka bërë tillë, bismila. A, për shkak se ka gërma të cilat, pra, fillim, fillim, mes, fund, fund. Ndoshta nga që ka format ndryshme, e ka sjellë në format ndryshme, ka, pra, ka 5 shembuj për secilën. Do i marrim herën tjetër. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah i rujt.